79 Qetësimi i zemrës Kapitulli i parë Shëndeti dhe koha e lirë Nuk ka jetë që e vlenë të jetohet përveç jetës së ajretit Hadithi 2082 Ibn Abbas i anhu të regon se i dërguari Allahu të selam ka thënë Janë dy mirësi të vyera e të bekuara të cilat shumë njërezi humbasin Shëndeti dhe koha e lirë të cilat njerëzit nuk i shfrytëzojnë për të bërë sa më shumë punë të mira e për të përfituar prej tyre. Kapitulli 2. Fjala e pejgamberit alayhis salam. Rrin në dynja si të isha i huaj në të. Hadithin 2083. Ibn Umar anhu tregon, një herë i dërguari Allahu te alayhis më kapi për supi dhe më tha: Qëndron në dynja si të isha i huaj në të. Mijahidi për cilë si dytë i adithit, thotë se i bu numeri thoshte, nëse e kap më brëmjen, mos prit të jesh gjallë në agim dhe po të kapësh i gjallë agimin, mos shpreso të arish më brëmjen. Merë nga shëndet i për sëmundjen tënde, dhe nga jëjta jote për vdekjen tënde, pra bëjve për të mira dhe sa i shëndosh, para se së muresh, dhe sa i gjallë, para se të vdesesh. Kapitulli të retë, pritja dhe shpresa e vazhdueshme. Hadithi 2084. Abdullah radiallahu anhu tregon, një herë pejgamberi alayhis vizatoi një katror, pastaj i bëri një viz për mesi i duke zgjatur jashtë tij. Pastaj vizatoi shumë vija të tjera të vogla të lidhura me vi qendrore dhe tha: "Ky është njeriu dhe ky katror është e xheli i jetës së tij, i cili e rrethon ose e ka rrethuar nga të gjitha anët." Kjo viza jashtë është shpresa e tij. Dhe këto vizat e vogla janë shqetësimet dhe fatkeqësitë që mund t'i bijnë. Kështu, në qoftë se nuk e godet njëra, do të kap tjetra. A diti 2085, Enesi radiallahu anu të se pegamberi a lejë selam vizatoj disa vija dhe tha. Kjo është shpresa e jutë dhe kjo është e gjeli Kështu pra, ndërsa është në të gjëndje shprese befas vjen viza më e afërt, që do të thot vdekja. Kapitulli 4. Ai që arrin moshën 60 vjeç, nuk ka as pak të drejtë i kërkojë Allahut të zgjatë të jetën. Hadithi 2086. Ebu Huraira tregon radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salam ka thënë: Allahu nuk do t'i pranoj shfaqësimin as një njeriu, të cilit i është i shtyrë xheli, afat i vdekjes derisa ka arritur moshën 60 vjeçare. Një njeri i tillë nuk do të ketë as të drejtë të thotë në qoftë se Allahu do të më kishte dhuruar një afat tjetër jete, do të kisha bërë vepra të mira sepse ka pasur një aftë kohë. Kapitulli 5. A 2087. E burera rëdi Allahu anhu të regon se ka digjuar të dërguarin Allahu të lejë selam të thot Zemret moshuarit shuarit, mbet e për dy gjëra në dashurin për dy njanë dhe në shpresën e pandër prerë. Kapitulli 5 Vepre që bëhet për të kërkuar me të fytyrën e Allahut. Adithi 2088 Itban i bën Maliku radi Allahu anhu të regon i dërguar i Allahut a.s. Hëngri drek të kun pas taj tha Gjdo njeriu që vjen ditën e kiametit dhe që ka thënë më parë me sinceritet la ila e ila Allah nuk ka të adhuruar tjetër të merituar përveç Allahut, një e të vetëm, duke kërkuar me të të vetë të mftyre në Allahut. Allahut do t'ja ndaloj zjarin e do t'arruaj prej ti. Hadithi 2089 E burera radi Allahu anu të regonë si dërguar i Allahut a.s. ka rëfyër. Allahu i lartësuar thot, Robin tim besimtar të vërtet, i cili bën durim dhe shpreson shpërblimin tim kur unë një marë jetën një të ti të dashur, unë kam për t'i dhuruar vetëm të Kapitulli 6. Largimi njerëzve të mirë. Hadithi 2019. Mirdas se slemi, radiallahu anhu tregon se pegamberi a selam ka thënë. Njerëzit e drejtë të përkushtuar do të vdesin njëri pas tjetrit dhe në tok do të mbeten njerës të pavlerë si lëvorja e fare se elbit ose e hurmave të këqia. Dhe Allahu nuk do të kujdeset as pak për ta Kapitulli 7 Duen shmangur së provat e pasuris Hadithi 2091. Ibn Abasi radi Allahu anhu Tregon se ka dy gjuar pegamberin a.s. të thot Në qovë se birri ademit Do të kishte dy lugina me para A e do të dëshiron të të tretën Azjet tjetër nuk janë bush barku në birri të ademit përveç se dheut por Allahu i ja apranon pendimin atyre që pendohen. Kuptimi metaforik do të kuptohet kështu, se njeriu u vazhdon të doje të lakmoj pasurin deri sa të vdes, dhe vetëm atëherë, a i nuk do të mendoj më për të grumbulluar pasuri. Kapitulli 8, pasuria që shpenzon njeriu për punë të mira, do tjetë gjëja më me vlerë për ta. Hadithi 2092 Abdullahu radiallahu anhu të regon se pegamberi a.s. ka thënë, cili prej prejushe do pasurin e trashigimtarve të vetë, më shumë se sa pasurin e vetë. Të pranishmit ju përgjigjen, o i dërguar i Allahut, s'ka asë një mes nesh që të mos e doj pasurin e vetë më shumë. Pegamberi a.s. u tha, kësisoj pra, pasuria e ti është gjithë shka që a ja i shpenzon për qështjet a Allahut gjëtjetës e ti në gjdove për të mirë ndërsa pasuria e trashëgimtarëve të tij është gjithçka që ai lë pas vdekjes. Ajo që shpenzon njeriu gjatë jetës së tij për hir të Allahut, kjo është me të vërtet pasuria e tij, pasi për të ai do të marrë shpërblim të përhershëm në botën tjetër, në botën e fundit. Kapitulli 9. Si kanë jetuar pejgamberi alayhis dhe shokët e tij dhe si kanë hequr dorat ta nga dynjaja. Hadithi 2093. Tregojt se burere radiallohuan anhu gjithë një thoshte, betohem në Allahun, përveç të cilit nuk ka të adhuruar tjetër të merituar, sa e sa her shtriësha me barkun për dhe nga uria dhe sa e sa her lidhja gur për barkun nga uria. Kështu një dit, Ula anës rrugës ku zakonisht kalonin pëgamberja lejselam dhe shokte ti, kur aty kaloi Bu e bubekri e pjeta të atë për një jet nga libri Allahut. E pëtë atë vetëm që në basa a i mund të më jebë të ditë shka të mbush e barku, por a i kaloj pa e bërë një gjithë të tjilë. Pastaj aty kaloi u meri dhe e pëtë për një ajet nga libri a laut. Nuk e pëtë me qëllim tjetër vetëse që të mund të ma shuan të urin, por edhe a i kaloj pa e bërë një gjithë të tjilë. Pastaj aty kaloi e bulë kasimi, pegamberi a lejë dhe busë qeshi kur më pa. Sepse kuptoj qëfar kisha në vetë vetë edhe qëfar kisha në fytyrë. A i më thiri O e buhir Ju përgjigja urdhroj dërgore Allahot Më tha Eja pas meja Kështu a i jetë që edhe unë i shkova pas Deri sa kur hyri në shtëpi I kërkova leje për tyr dhe A i më lejoj të hy Aty gjeti një tas me qumësht dhe pjeti Nga ka ardhur kjo qumësht I thanë se dikush e kishë sjell durat ati A i më tha O e buhir Ju përgjigja Hurdroj dërguari Allahut A i më tha Shkojmë i njerëzit e sufas Këta ishin miqë e islami Që nuk ishin as familje, as pasuri As ndo për tim bajtur Dhe sa e er që i silnin ndonjë një gjë pegamberit e lej si lëmosh A i gjithmon nua qonë të atyre dhe nuk më ban të as për vete Ndërsa, kur i silnin ndonjë një dhurat A i gjithmon nua qonë të atyre diçka prej saj Dhe diçka më ban të për vete Mirë po kjo urdhër i pegamberit e lej ma habiti dhe thash me vete E që është këtë qumë me njerëzit e sufas? Me ndova se unë isha më i merituari për e të qumësht, që ta forcoja pak vetëm, por pegamberi Alej Selam, erdi, e më urderoj që t'ja i pja t'yre qumë është në dërsa, në dërsa që ditë është me vete se që do të më mbete i mua prej ti. Me gjitha të nuk isha mundë si tjetër përveç se ti bindesha allaut edhe të dërguarit të ti. Kështu që është kova të kënjerëzit e sufas dhe i thira. A erdhën dhe kërkuan leje pegamberi Alej Selam për tyrë, e i lata të hynë dhe si cili zuri vendet e veta në shtëpi. Përgambere e më thiri, o e buhir, i përgjigja, urdhëroj dërguar i Allahut, mere dhe je po atyre. Kështu në mora tasin i qumështit dhe filovat ja jep të pi se cilit në deri sa të ngopi, pastaj të makthente. Vashdova këshu deri piu dhe ngopi gjithë grupi dhe në funda rritat e këpëgamberi a.s. Aje mori tasin dhe mbajti në dorë pastaj pa nga unë dhe busqeshi. Më tha, oj buhir, i përgjigja urdroj i dërguar i Allahut. Më tha, kemi mbetur unë dhe ti. I thash, të vërtetën ka thënë oj dërguar i Allahut. Më tha, ullu dhe pi. Kështu ulla dhe piva. Më tha, pi dhe piva. A i vazhdojtë më jetë të përsëri, pi, pi, deri sa i thash, jo beton për atë të cilit ka dërguar ty në të vërtetën, s'ka më vend për të. A i më tha, tani një ma i mua. Kur e dhe shë tasin, a i falemderoj Allahun edhe për mëndje e mërën e ti i tha, Bismillah. Pas e piu pjesin që kishë mbetur. Hadithi të regon një nga mrekulit e pegamberit a.s. se si një tasi vogël me qumësht, u mi sa unë gopën me të mbi 80 vetë. Hadithi 2094 E burera radiallahu anhu të regon si dërguar e Allahu a.s është lutur duke thënë: O oh Allah, furnizoje familjen e Muhamedit alayhis salam me ushim. Kapitulli 10 Ndjekja e rrugës së mesme pa shkuar në ekstreme dhe vimësia në bërjen e veprave të mira. Hadithi 2095. E Burera radiallahu anhu të regon, njëheri dërguar i Allahu të lejtë selam tha, as ku shprejush nuk do të shpëtojnë veprat e veta nga zjari. Të pranishme ti than, as ti o i dërguari Allahut nuk do të shpëtosh nga veprat e tua? U tha: E jo, asun. Asun nuk do të shpëtohem përveçse kur Allahu të dhurojë mëshirën e tij mbi mua. Prandaj, bëjini veprat e mira me saktësi, çiltërsi e maturi dhe adhurojeni Allahun para ditës e pas dite, dhe gjatë një pjese të natës. Gjithë gjith një zgjidhni e bëni për vetët mesmen, të maturën e të vazhdueshmen pa ju ndar, me anë cilës do të arrini qëllimin tuaj, xhenetin. Hadithi 2096. Aisha radhiyallahu anha tregon se një herë pejgamberi në lej selam e pyetën: "Cilat vepra janë më të dashura për Allahun?" Ai u përgjigj: "Veprat e rregullta e vazhdueshme, edhe pse mund të jenë të pakta." Kapitulli 11. Bashkimi i shpresës dhe i frikës ndaj Allahut Madhëruar. Hadithi 2097 Ebu Rera radiallahu anu të regon E kam dëgjuar të dërguarin Allahu të lejë selan të thot Me të vërtej që Allahu e kryoj më shiren Ditën që aje solja të A i bërja të në një qind pjes E mbajti për vetën e ti 99 të pjes Dhe dërgoj një pjes të saj të këtë gjithë kryesat e ti Sigur të adin të e femë huesi Gjithë më shiren që është në duart të Allahut A i mbajti për kur nuk do t'i humbiste shpresat për t'yrë e gjennet. Ndërse si kur ta din të besimtari gjithë ndërshkimin që zotë Allahu, a i njerë nuk do t'a kishtë e quaj vetën të shpëtuar nga zjarë. Kapitulli 12. 10. Ruajtja e gojës Hadithi 2098 Se e li sadi, radiallahu anhu, të regon se i dërguar Allahu të lejë silam ka thënë. Kusht që më garanton dhe e asaj që ndodhet midis dy nofulave të ti dhe asaj që ndodhet midis dy këmbëve, pra të ruaj gjuën e gojës edhe dhe ljërsin e moralit, unë i garantoj ati gjenetin. Hadithi 2099 e burera radialloha në të regon se pegamberi Alej Seram ka thënë, Robi Allahut mund të flasë një fjalë që këna që Allahun pa i dhënë asaj shumë në por që për shkak të saj Allahu ia ngre atij shkallët e shpërblimit. E nga ana tjetër, robi mund të flasë një fjalë pa kujdes, e cila nuk e kënaq Allahun, pa menduar për pasojat e saj të rënda dhe prej saj do të hidhet në xhennem. Kapitulli 13. Heqja dorë përfundimisht nga veprat e këqija. Hadithi 2100. Ebu Musa radiallahu anhu tregon: E dërguari Allahu ta lejë selam ka thënë: Unë dhe mesajji me të cilën më ka dërguar Allahu, në gjaj me qështin e njeriu që shkoj të kënjë popull dhe u tha. Kam parë me sytë e mi ushtrin armike dhe ju a them i zhveshur për ju. Zakon një vjetër arab që kur diku shihte ushtrin armike, i hishtë të robat të i përdorte për të dhënë shenjë njerëzve të vetë. Mbrohuni, mbrohuni pra, një grup për tyre i besoja ti dhe u lërguan natën lehtë fsheurazi, kështu që shpëtoj në dërsa pjesat tjetër e qua tja të gënjë shtarë kështu që armiku i kapja ta në mëngjes dhe i shkateroj. Kapitulli 14. Zjari është i rethuar me dëshira dhe pasione. Hadithi 2101. E burera radiallahu anhu të regonë si dërguar e Allahu të lejë në ka thënë. Zjari gjenemit është i rethuar me dëshira dhe epshe, ndërsa gjeneti është i rethuar me vështërsi e mundime. Dëshirat e pa përmbajtura dhe epshet shtazore të qoj në zjarë, ndërsa vetë përmbajtja, këmgullja, dëllirësia, virtytet e tjera dhe bindja nda Allahut dhe të dërguarit të ti të qojnë në gjennet. Ajo që të shpje në gjennem është me lehtë për të bërë, ndërsa ajo që të shpje në gjennet është me vështirë për të bërë. Kapitulli 15 Gjenneti është ma afër njëriut se sa ripi i opingës e vetë, po kështu është edhe zjarri. Hadithi 2102. Abdullah radiallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Xhenneti është më afër çdo njerit prej jush se sa lisë të këpucëve të tij, e po kështu edhe zjarri." Kapitulli 16. Duhet par nga i që është më poshë se ti dhe jo nga i që është më lartë. Hadithi 2103, e burera radiallahu anu të se pegamberi a lejselam ka thënë, në qovë se ndo njëri prejush, vështron të kënjë njëri të cilit i është dënë më shumë pasuri, po zite paracitje, ata e letë shikoj atë që është më poshtë sa i. Kapitulli 17. Kush ka qëllim të bëj një pun të mirë ose të keqe? Hadithi 2104. Ibn Abasi radiallahu anu tregon. regon. Pegamberi a.s. duke treguar për Zotin në tha. Allah i ka shkryuar veprat e mirat këqia. I ka urdhëruar me lekët i shkryuajnë duke sjaruar mënyrën e ua ka të reguar atyre se si t'i shkruajnë. Nëse dikush vendos dhe nise të bëjnë një vepër të mirë dhe nuk e bënë atë, atër Allah do t'ja shkruaj ati shpërblim si për një vepër të mirë të plotë. Nëse a i vendos për të bërë një vepër të mirë dhe e bënë atë me të vërtet, atër Allah do t'ja shkruaj ati shpërblimin e saj nga 10 fish dheri në 700 fish, ose dhe më shumë e më tepër. Nëse dikush bën njët për të kryer një vej të keshe, por nuk e bën atë, A dhejë Allah do t'i shkruaj ati shpërblim si për një vepër të mirë të plot. Ndërsa i e vendos t'a bëja të vepër të keqe dhe e bëna të vërtet, a dhejë Allah do t'i shkruaj ati së një vepër të keqe vetme. Kapitulli 18 Humbja e manetit Allahut Hadithi 2105 Hudhejfa i bën një manë, rrëdi Allahu anu të regon, i dërguar e Allahu t'ale i selam në të regoj dy rëfime, njërim për të cilëve e kam partë të ndodhe dhe po presë për tjetrin. A i në tha sa ma ka ishi një futur në thelësit e zemrave të burave. Pas te i mësuan atë nga kurani e më pas mësuan nga suneti pe gamberit e lejë silam. A i në foli gjithashtu edhe për humbjen e ti duke në thënë. Një riu do të shkoj të fleje dhe do të hiqet a nga zemra, duke i mbetur vetëm gjurëmët e ti si gjurëmët e zjarit. Pas te do të fleje për sëri e do të hiqet nga zemra dhe ajo gjurëmët e ti, duke mbetur vetëm një shenjë si ajo që i lë fluska e ngritur mbi lëkurë, kur në këmp bie një gat zjari. Në të vërtetë kjo flusk, nuk ka brenda asgjë. Kështu pra do të vijë një ditë kur njerëzit do të bëjnë tregti me njëri tjetrin, por vështir do të gjesh ndonjë të besuar me tyre. Pastaj do të thuhet se në filan fis është një njeri besuar, një njeri që do të shmohet për zgjuarsinë e tij, për sjelljet të mira dhe për forcën e besimit dhe të karakterit që ka ndonëse në të vërtet, a i nuk do të keti ma në zemër, asta një farë hardali. Pastaj u dhe i fashton, unë në mbërit të të shmënkohën kur nuk shqetsoësha se me cilën bëja të rekti e marveshje, pasi po të ishte musliman, feja e ti do të pengon të të mashtronte, ndërsa po të ishte i kryshter atër, sundimtari ti musliman do të ndalon të që të mashtronte, ndërsa, sot nuk mund të bëj të rekti e mardhënje përveç se me filanin dhe filanin. Hadithi 2106 Ibu Numeri radi Allahu Anu të regon se ka dygjuar të dërguarin Allahu të lejë selam të thot Njerëzit janë si devet, në një qënë të tila, njeri u se gjenë një sakt për ta marë për udhëtim. Kapitullin 19 Adhurimi i Allahut për të dukur e për të fituar emër tek njerëzit. Hadithi 2107. Gjundab radiallahu anu të regon se pegamberi a.s. ka thënë, a i që i bën njerëzit të digjojnë për veprat e ti të mira, që të fitoj lavdërimet e tyre, të di allahu, do t'i bëja ta të digjojnë qëlimin e ti të vërtet, ditën e rinjallis. A i që i bën pun të mira për të dukur para njerëzve, të di allahu do t'janë zjerë në shesh qëlimin e ti të vërtet dhe do t'a poshtëroj. Kapitullin 20 Për ullësia dhe thjeshtësia Hadithi 2108 E burera radiallahu anhu të regon si dërguar i Allahu të lejtë ka thënë. Allahu thot Unë i shpal luft të që shfaq armitsin dhe një robi a dhuruest për kushtuar në dajmeje Veprat më të dashura me të cilat më afrohet robi im Janë ato të cilat unë një kam bërë detyrim ati Robi im më afrohet vazhdimisht duke kryer vepra na file Falje, agjerim, mirësit të tjera vullnetare Veç atyri që janë të detyruar për të Dersa un ta dua të. Kur un ta dua atë, atëherë do të bëhem vesh i ti, me cilën ai dëgjon, syri i ti me cilën ai shikon, dora i ti me cilën ai mbahet, këmba i ti me cilën ai ecën. Dhe nësa a i më kërkon diçka, do t'ja ja pa të e nëse më kërkon të mbroj, do të mbroj e të. Unë nuk nguroj, për asë një pun, sa që nguroj të marrë shpirtin e një besimtari, sepse ja vdekin, i e uren vdekjen, dhe unë urejti bëjkeqë ati. Kuptimi është se gjitha pjesët e trupit veprojnë siç ka urdhëruar Allahu. Të gjitha gjymtyrët e trupit punojnë për Allahun e Madhëruar. Kapitulli 21. Kush dëshiron takim me Allahun, të di se edhe Allahu e dëshiron takimin me të. Hadithi 2109. Ubada ibn Samiti radhiyallahu anhu tregon, një herë pejgamberi alayhis salam tha: Kush e dëshiron takimin me Allahun, të di se dhe Allahu e dëshiron takimin me të, ndërsa kush e uren takimin me Allahun, të di se edhe Allahu e uren takimin me të. Atera ishja radi anha, ose në një grua tjetër pegamberit a lejë silami tha, po ne nuk e duam vdekjen, a ish pegoj, nuk është kyqëllimi, kuptimi është se kur besimtarit i afrohet vdekja, me lekët i japin ati lajmin e mirë për kënajsin dhe ndërimin e Allahu që e presin atë. Në ato qaste, nuk ka gjithë tjetër më të dashu për të sësa joj që ka për para, pra ndaj ja aje dëshiron takimin më Allahu dhe Allahu e dëshiron takimin me të. Kurse fe kur u afrojt vdekja, me lekët i japin lajmin e hidur për dënimin dhe ndëshkimin e Allahut që e presin. Në ato qaste, Azja nuk është më e urryer për ta se sa ajo që i pret për para. Pra a i e uren të kimin me Allahun, dhe Allahu e uren të kimin me të. Kapitulli 2. Agonia e vdekjes Hadithi 2110 Aisha radiallahu anha të regon Disa beduin të vrasht shpesh vinin dhe e vizitonin pegamberin a.s. e pastaj e pyesin. Kur do tjetë ore e kiametit, a i shikon të nga mëj vogli tyre dhe thoshte. Në qofë se do tjeton të ky deri sa të vinte të pleqëria e thyër, atëherë do të vi ora juaj. Pra, atëherë do të vi vdekja juaj. Kapitullin 23 Allahu do të mbërthej tokën në dorën e ti ditën e kiametit, hadithi 2111. Ebu Said Hudriu radiallahu anhu të regon se pegamberi a.s. ka rëfyrë, ditën e kiametit, toka do tjetë një bukë, të cilën fuqi ploti Allah, do të arrotulloj në dorën e ti, ashtu si që bëndo njëri prejush bukën e vetë kure përgatit për utëtim. Kjo bukë do tjetë përgostit banorve të gjennetit. Aty vjen një qifut dhe i thot pegamberit a lejë silam. Të bekofti gjithë shirëshmi o e bulkasim. A të tregoj për gostin e banorve të gjennetit ditën e kiametit? metit? Pegamberi a silam i tha. Po, qifut i tha. Toga do tjetë një bukë, ashtu si që kishtë të thënë edhe pegamberi a.s. Pas se pegamberi a.s. në vështrojnë ne, dhe që eshi sa ju dukem para dhe mbalët. Pas te që futje vëzdoj, a të tregoj për idamin, ushqimi u shimi e si tyre, me të do tjetë balam dhe nun. Balam do tjetë fjalë hebraishtë do të thot ka ose dem, ndërsa nun është fjalë arabi që do të thot peshk. Njerëzit e pëtën, që është ai? a i? A është dem dhe peshk nga një shtojt se malqis së cili do të hanë 70.000 njëres. Hadithi 2112 Seli Bënsadi, radiolaua në Anhu, të regon se ka dy gjuar pegamberin Alei Selam të thotë, ditën e kja metit, të gjithë njerëzit do të bo në një tokë të kuqeremt të zbardhur si një franqol. Seli shtonës ajo tokë, nuk do të ketë asë një shenjë kufiri për ndokënd. Kapitulli 24 Grumbullimi për ditën e kiametit Hadithi 2113 Eburera radiallahu anhu Tregon se pegamberi ale ka selam karofyr. Para se të bëhet kiameti Njerëzi do të bojën drejtëshamit Në tri grupe Një grup do të shkojë atje me dëshirë Dhe me frikë nga trazirat Këta do të shkojën në vendin e grumbullimit Me mjetët të rehatshme e të qeta Ndërsa do të furnizohen me fruta E begatit të tjera Të dytët Do të ken hipur nga 2, nga 3, nga 4 dhe nga 10 vet në një deve. Kurse ata që do të mbeten do të marrin para nga zjarri dubël. Do të marrin para nga zjarri, i cili do të jetë me ta kudo që ti zër mesdita, nata, agimi dhe mbrëmja. Ose zjarri i vërtet ose zjarri i vështirësive dhe i rëmujës që do t'i drejtojnë me forcë për të shkuar në këmb të vendi grumbullimit. Hadithi 2114. Aisha radiallahu anha, tërgon se i dërguari allahut, ale i selam, ale i selam ka thënë, njerëzit do të grumbullohen ditën e rinjalljes, këmbës bathur, lakurish dhe të pa bërë synet. I thotë Aisha radiallahu anha, o oj dërguari allahut, a do të shojnë burat e grat njëri tjetrin? A i thotë, gjëndja do të jetë shumë me e vështirë se, se sa të ju interesoj e të kënë mëndin aty. Kapitullin 25 Fjale allahut të lartësuar a nuk mendojnë ata se do të rinjallën për logari në një ditë të madhe, ditën kur njerëzit do të qëndrojnë para zotit botove, kuran surja 83 jeti 4 dhe në jetin 6. Hadithi 2115 e burira radiallahu anhu të regon se i durgori allahu të lejë ka rëfyrë, Njerëzit do të kullojnë në djerës ditën e kiametit, aqësa djerësa do të futet 70 kut thellë në tokë dhe do të ngrihet lart derisa disa veprë tyre do të uari gojën dhe veshët. Kapitulli 26 Kisasi, barazia në ndëshkim ditën e kiametit. Hadithi 2116 Abdullahu Radiallahu Anu të rgonë se Pegamberi Alejselamu ka thënë, qështje që do të vendosen më në filim ditën në logaristë do të jenë qështjet e gjaqeve. Kapitulli 27 për shkrimi i xhenetit dhe i zjarrit. Hadithi 2117. Ibn Umeri radiallahu anu të regon se i dërguar i të lejë silam ka thënë, kur banorët e gjenetit të ken hyrë në gjenet dhe banorët e zjarit të ken hyrë në zjarë, do të silet vdekja, do të vendoset në dërmi e gjenetit dhe zjarit dhe do të theret. Pastaj, një theres do të theras, o banorët e gjenetit, nuk kam vdekje, o banorët e zjarit, nuk ka më vdekje. Atëherë banorëve të xhanetit do të shtohet gëzimi mbi gëzimin gëzim që do të kenë, ndërsa banorët e zjarrit do të shtohet pikëllimi mbi pikëllimin që do të kenë. Hadithi 2118 Ebu Said driu radiallahu anhu të rgonë si dërguari Allahu të lesi jam, ka thënë Allahu i lartësuar me madhështi do të thot njerëzë të gjennetit O banorët të gjennetit, ata do të përgjigjen Urdhëro, Të përgjigjemi o Zotyn, a i me më shirë në vetë do të thotë, a i jenit kënaqër, ata do të thonë, he të mos jemi të kënaqër, kur ti në ke dhuruar atë tëj që nuk ja ke dhënë asë kujtë tjetër nga kryesat e tua. Allah i më do të thotë, unë do t'ju jepë diçka, edhe më të mirë sa toj që ju kam dhënë dherë tani. Ata do të thonë, Zotyn, e që është me mirë se kjo që kemi? Allah i lartësuar do të thotë, unë do dhuroj time, dhe nuk do të zemrohem kur me ju këte i tutje. Hadithi 2119 E burira radiallahu anu të regon se pegamberi a.s. ka thënë Gjatësia e shpatullave të femë huesit do të jetë se larkësia e përshkruar nga një kalorës si shpejt për tri dit. Hadithi 2120 Enesi radiallahu anu të regon si pegamberi e ka thënë, disa njërës do të dalin nga zjarë i pasit kënë marë për ti një djegje, e cila do t'ua ketë ndryshuar në gjyren dhe do t'hynë në gjennet, ku bënore të atyshën dhe t'i quaj në ta njërez gjehen në mlind. Hadithi 2.121 Në umani bën beshiri, radiallahu anu, të regon se e ka digjuar pegamber në lejë silam të thotë, njëri që do të ketë në dëshkim më të leht nga bënor të zjarit, ditën e kiametit, do të jetë një burë që do të ketë në nëharku në tabinit të këmve, dy engjëj, njëj, për të silve, do të vlloj truri si që vllon ena e bakrit ose vorba. Hadithi 2.122 Eburera, radiallahu anu, të regon se pegamberi a.s. ka thënë, gjdo njeriu që do t'y në gjanënet, do t'i të regon vendi që do kishin zënë në zjarë, në që ofse nuk do t'kish besuar me qëllim që t'jetë më shumë një njësë. Po kështu, gjdo njeriu që do t'y në zjarë, do t'i të regon vendi që do t'kishin zënë në gjanënet, në qovë se do të kishë besuar që tjetë piklim për të. Kapitullin 28 Qëtuet për hauzin dhe kautherin Hadithi 2123 Abdullah ibn Amri radiallahu anu të regon se pegamberi e lejë ka thënë, hauzi im është aqë i madhë, sa që duhet një muaj për të galuar. Uj ti është me i barë se qumshti, era i ti është me kënçme se misku dhe gotat për të pyrë në të janë si ujet një qjelë. Kusht do që pi për e tyre, ata nuk e kap më e tja kur. Hadithi 2114 Ibu Numeri radiallahu anu të regon se pegamberi e lej ka thënë. Para jush është hauzim, im, ka utheri, i madhë sa lërksia mes gjerbas dhe adruhës në dy qytete në siri. Hadithi 2125 Enesja radiallahu anu të regon se i dërgori e lauta e lej silamu ka thënë. Gjersia e hauzit ka utherë, është se lakësia në dërmjet Ejles, qytet në Siri, dhe Sanës në Jemen, dhe aty ka i brikë sa numri ju e venë qjelë. Hadithi 2116 E burera radiallahu anu të regon se pegamberi a.s. ka rëfyrë. Kur borria në këmë, më soli afrë një grup nga pasu e si të mi, dhe kur i dalova në dërmjet meje dhe atyre, hyri një burë me lek duke u thënë atyre. Ejani, e pyeta, ku? A i tha, për të këzjarit për Allah, e përta si është e tyre, a më tha, aty u këthe një besimtarët pas teje, nuk u bërë femë huas. Kur më pas që të shto, një grup tjetër të pasuaz e të mi ma solë në afer, dhe kur i njoha, ndër me e dhe atyre hyri një burë me lek, duko thënë atyre, e jani, e përta ku, a më tha, për Allah unë drejt zjarit, e përta si është e tyre, a më tha, ata u këthe në mos besimtarë pas teje, Nuk o bërë fe më huës Kështu pra, unë nuk pashtë të shpëtoj asë një për tyre. Hadithi 2117 Harithi bën webi, radhjallahu anhu, të regonë se ka dygjuar për gamber në lejtë silam të rëfej për hauzin dhe midis të tjera shaj ka thënë, gjërësia hauzit është aljarkësia ndërmjet Medines dhe Sanës.